nuk ka zgjidhje ideale për krizën energjetike, kështu shpreh kryeministri i Kosovës Albin Kurti, një ditë pasi zyra e rregullatorit për energji miratoi rritjen e çmimit të elektricitetit. Në përpjekjen për të argumentuar vendimin, shefi ekzekutivit tha se gjatë 2 muajve të dimrit, Kosova ka importuar 40% e energjisë elektrike, dhe çmimet e importit kanë qëndrën në 7 herë më të larta se zakonisht. Megjithatë, Kurti sqaroi se 74% e konsumatorëve të thjeshtë nuk do të preken nga rritja. Për konsum deri në 800 kWh nuk do të ketë rritje. Në rastin e konsumit 850 kWh, duke llogaritur një raport mesatar 60-40 të tarifës së lartë dhe asaj të ulët, dallimi në mes të faturës së vjetër dhe asaj të re do të jetë minimal. Nga 49.67 euro në 52.19 euro. Kur t'i shtoj mëtej se çmimet e importit e energjisë nuk pritet të ulen, prandaj bëri thirrje për përdorim racional. Ai tha se qeveria ka rritur shumën e subvencioneve deri në 100 milion euro për të lehtësuar situatën. Vetëm për një ditë në muajin janar kemi paguar 2 milionë gjysmë euro për import të energjisë elektrike. Në 2 muajt e fundit kemi subvencionuar konsumin nga importi. Kemi mundësuar që të ketë furnizim të pandërprerë të rrymës, kështu që kriza që na ka prekur si vend të mos ndjehej nga qytetarët. Por një formë e tillë subvencionimit është e papërballueshme dhe paqëndrueshme për buxhetin e shtetit tonë. Zyra e rregullatorit për energji në Kosovë miratoi të martën tarifat e reja për energjinë elektrike, rritja prej konsumatorëve që shpenzojnë mbi 800 kW në muaj. Fillimisht ky institucion kishte propozuar rritje për konsumatorët që shpenzojnë mbi 600 kW. Tarifat e reja hyn në fuqi më 9 shkurt dhe do të aplikohen deri në 31 mars të vitit 2023. Thank you.